Rrëfimi i historisë së komunizmit dhe eliminimi intelektualve të kohës është domosdoshmëri që të tregohet brezave të rinj. Libri kundër rrymës është një përpjekje që rrëfen jetën dhe veprimtarinë e shkencëtares së parë femër, biologës Sabiha Kasimati, e cila u pushkatua nga diktatura. Historia e mikës së peshqve vjen mjaft e prekshme për fëmijët përmes këtij libri, i cili është bazuar në tregimin e Agron Tufës dhe rrëfyer nga Vitjen Mushik. Ndjehem shumë e befasuar për mënyrën, ndoshta është e para herë që unë shoh që një figurë e pushkatuar në atë regjim, pra një figurë që të sjell edhe ndjenjë dhimbje dhe tragjedi, të vinë në këtë mënyrë kaq të afrueshme për ta pranuar. Menjëherë unë sot kur kam ndjekur prezantimin, ideja e parë që më ka ardhur, unë do ta prezantoj në shkollën time brenda këtyre ditëve, sepse jemi dhe në prag të përkujtimore së 26 shkurtit, ditës kur 22 intelektor janë pushkatuar. Ilustruesja e librit, lituanezja Lina Itagaki, thosë se vështirësitë qëndronin te mosnjohja në fillim me figurën e Sabiha Kasimatit. Më pas, ajo thotë se u frymzua prej saj dhe përmes peshqve të dashur, si për të dhe fëmijët, ndërtova fabulën. Nuk kisha njohuri rreth personalitetit të Sabiha Kasimatit, por para se të më propozohej libri për ta ilustruar, kështu që erdha në Shqipëri, vizitova Muzeun e Shkencave të Natyrës në Tiranë, që mban emrin e saj, u njoha me të afërmit dhe u përpoqa që librin ta bëj sa më të prekshëm për të rinj dhe fëmijët. Ilustrimet ndihmojnë që figura e saj të jetë më e prekshme për fëmijët. Të afërmit pranojnë se janë bërë hapa pozitiv në njohjen e figurës së Sabiha Kasimatit, por ende aq sa duhet. Në vitin 2018, Muzeu i Shkencave të Natyrës u pagzua me emrin e saj, pasi ajo ishte ideatore për krijimin e këtij muzeu. E dokumentuar kjo që ajo ishte ideatorja e parë e këtij muzeu. Kështu që sot me të drejtë ai muzeu mban emrin e saj, pavarësisht se deri në atë kohë dhe mjaft pedagogë që punojnë në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, edhe në këtë fushë që është iktiologjia, studimi peshqve, nuk e njihnin fare. As emër. E njihnin thjesht si emër, por nuk njihnin çfarë ajo kishte bërë në të vërtetë, gjithë vlerën e saj, gjithë mohimin e vlerës e dhe të punës së saj. Kështu që ne si familjar ndjehemi shumë mirë që njëra nga vlerat e saj që i ka dhënë këtij vendi, këtij kombi, gjeneratave të sotme dhe në vazhdim, dhe jo vetëm të vendit tonë, por edhe në nivel europian, sot ka marrë një dritë më shumë. Familjarët ende janë në kërkim të veprës së saj të botuar. Vlera e saj sot duhet të ketë dritë më shumë. Ende është i pazbuluar botimi i saj peshqit e Shqipërisë. Është dhe kjo e dokumentuar që parë se të pushkatohej, libri ka dalë në botim. E dyta, është shumë e rëndësishme që figura e saj të vi edhe në nivel europian, të nderohet dhe të respektohet, ashtu si kundër janë edhe dy shkencëtare të tjera europiane të pushkatuara nga regjimet, kanë mbështypjen në Poloni dhe në Çeki, edhe Sabiha duhet të jetë nderuar deri në këtë vlerë. Me 26 shkurt të vitit 1951, Sabiha Kasimati u ekzekutua së bashku me 22 intelektual të tjerë, pas ngjarjes së shpërthimit të bombës së ambasadës sovjetike. Ata akuzoheshin se ishin kundër regjimit dhe mbanin lidhje me elementet armiqësor.